Linja në studio. Ore, e para njëra, është mirë ajo? Se do pyet nga shneti se mirë këto interpelancat tona nuk i keni fut në tenxhere për t'i zier. Problemi është a është mirë se kemi bërë merak. Ore, pyetja tjetër është, e di ajo që është ministre apo s'e di? Se nuk mund të braktiset Kuvendi i Shqipërisë kështu. E treta, nuk pret sëmundja, siç thotë ministrja në fjalët e veta, në fund vitit, brenda këtij viti, brenda këtij viti, brenda këtij viti. Nuk pret. Nuk pret, ere. Se ça ndodh nëpër spitale, pa se ka iden, ça punë bën kjo ministrja e Shëndetësisë? A e dini që s'ka as pamuk Lushnje, as dorashka. E di ajo, po këtë vit pra një herë, të vit, shikoj që ndodh. Se njoftojni për rrogën paktën që i ka kalur, kaq, se edhe atë ndoshta i thoni që kaloi rroga, thuj, hajde bë punën. Faleminderit.